Do të kemi mundësi në këto momente në këtë lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Armand Bajramit prekim disa çështje të rëndësishme që kanë gjetur zhvillim ditën e sotme. Fillimisht do të ndalem pak Armand, fillimisht të përshëndes, dua që të flasim pak për gjykatën e lartë, për vendimin që mori për zotin Berisha dhe më pas prekim edhe të tjera çështje që kanë ndodhur gjatë ditës së sotme. Loneta ish kryeministri i vendit Sali Berisha do të vijojë të qëndrojë në masën e sigurisë arrest në shtëpi, mas në të cilën qëndron prej datës 30 dhjetor të vitit shkuar. Vetëm pak çaste më parë, një kolegj penal i gjykatës lartë vendosi të konfirmojë vendimin e masës arrest në shtëpi, caktuar në 25 janar nga ana e apelit të posaçëm, që po ashtu konfirmojë vendimin e dhënë më herët nga shkalla e parë, duke ligjëruar kështu, duke thënë në një shkallë të tretë të gjyqësorit, siç është gjykata e lartë, dhe duke konfirmuar masën e sigurisë arrest në shtëpi për ish-kryeministrin Sali Berisha, i cili po hetohet nga ana e prokurisë posaçme për akuzën e korrupsionit lidhur me çështjen e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani. Ditën e sotme kjo seancë ishte në dhomë këshillimi, por tre anëtarë të një kolegji penal vlerësuan se vendimarrjet e dy shkallëve më të ulta, qoftë shkallës parë të gjykatës posaçme, por edhe apelit, kanë qenë konform ligjit dhe se ekzistonin kushtet ligjore për të lënë masën e sigurisë arrest në shtëpi ish-kryeministrin Berisha, duke refuzuar kështu rekursin e bërë prej tij, prej avokatëve të zotit Berisha, të cilët kërkonin ndryshimin e dy vendimeve të shkallëve më të ulta, qoftë shkallës parë të gjykatës posaçme, por edhe të apelit, dhe lirimin e ish-kryeministrit vendit nga masa e sigurisë arrest në shtëpi.